Ndërron jetë një nga emrat më të njohur të sportit shqiptar. Ylli i peshngritjes Ymer Pampuri, rekordmeni ynë i vetëm olimpik, u shua mëngjesin e sotëm rreth orës 9, ndërsa ndodhej i vetëm në shtëpinë e tij. Pampuri ishte 72 vjeç dhe karriera e tij u bë e lavdishme në lojrat olimpike të vitit 1972 në Munich, atëherë në Gjermaninë Perëndimore. Shtangisti ishte pjesë e ekipit shqiptar që për herë të parë mori pjesë në një olimpiadë dhe u tregua më i suksesshëm. Ai garoi në peshën deri 60 kg duke ngritur në stilin e forcës 127.5 kg. Po aq sa bullgari Nurihan dhe sovjetiku Shanidze, por duke pasur peshë më të lehtë trupore se ata. Ai mbeti rekordmer olimpik, pasi stili i forcës u hoq në olimpiadat e ardhshme. Po ashtu ai ishte fituesi i stilit forcës në Muni, duke qenë kampion në atë stil. Ndonse medaljet olimpike jepeshin vetëm për peshën totale të ngritur. Pampuri pati fatkeqësinë që u dëmtua dhe doli vetëm i nënti. Ish peshngritës i 17 nëntorit të atëhershëm, sot Tirana, ai u nderua me titullin mjeshtri i madh i punës, si dhe me titullin tjetër, Naim Frashëri i klasit të parë.